vendosur në xhirin Napxhbej në një zonë me bukuri magjepsëse, që rrethojnë detin e kuq të ngrohtë dhe të mrekullueshëm. Është i vetmi vend pushimi zinxhirit gjerman në Sharm el-Sheikh të Egjiptit. Ky rezort mbresërnës me 5 yje, gëzon një plazh të tij privat me peizazhe manice nënujore. Rezorti Steigenberger Alcazar do t'ju ofrojë pushimet që vetëm i keni imagjinuar. Me kontraste midis maleve të larta, luginave të thella dhe rërës së butë. Për të parë këtë mrekulli në vete, është operatori vastor i cili do t'ju shuaj kurrëshjen e imagjinatës. Gjendemi në Egjipt, në Sharm el-Sheikh. Së bashku me ne janë afërsisht 30 agjensione partnere të vastur dhe si që thash, ideja e krejt kësoj është që t'jemi në gjendje të i shërbejmë klientët tonë sa më mirë duke i prekur produktet me dorë, produktet, shërbimet dhe gjithçka që ka ofruar në Sharm el-Sheikh. Egjipti mendoj që pa tjetër duhet të vizitohet, mbi të gjitha tregu i Kosovës, apo thënë Kosova shtetin, nuk ka ofruar shumë mundësi për pushime verore. Si treg e kemi në përgjithësi Turqinë, Antalien dhe normalisht ne si vastur kemi desh qytetarëve të Kosovës të ofrojmë diçka krejtësisht tjetër. Egjipti është një shtet shumë i lashtë, ka një kulturë të lashtë, ka për shembull muzeun e kulturës, më fal, ku ka artefakte pa fund, pastaj ka bibliotekën nacionale, një ndër bibliotekat më të vjetra në botë, është lumi Nil, kanali Suezit, pastaj ofron një jetë të natës shumë të gjallë, ka bulevardë dhe parqe pa fund, pra është një shtet që ofron shumë çka për çdo grup të njerëzve. Ndërtimi arkitektonik i këtij rezorti e bën atë të dalloj nga gjithë të tjerët. Steigenberger Alcazar sjell luks dhe mikpritje të papar, duke ofruar mysafirëve një qëndrim të veçantë, pikrisht në brigjet e mrekullueshme të detit të kuq. Por të parë mrekullitë e Egjiptit dhe rezortet që të lënë pa fjalë, duhet të drejtoheni tek operatori vastor, që çdo herë është pranjosht për të eksploruar botën. Gjendemi në Steigenberger, një hotel, një super hotel që ofron një gamë të gjerë të shërbimeve, duke filluar nga themi nga çdo moshë e njerëzve. Ofron kande të fëmijëve, ofron dhoma shumë luksoze me një pastërti shumë të madhe, e ka një kuzhinë shumë të pasur, ofron mbi 4 a la carte restorane, pra kuzhina të ndryshme evropiane. Pra, është një hotel i nivelit jashtëzakonisht të lartë. Ti gjatë periudhës qershor, korrik, gusht, shtator, ka një temperaturë afërsisht 20-21 gradë, po çka është shumë me rëndësi dhe çka e ndalon ndoshta prej Turqisë është që lagështia e ajrit është në nivel shumë të ulët. Pra, kjo dhe që diçka që është shumë me rëndësi në Egjipt që gjatë kësaj periudhe është fryen një erë lehtë që thyen temperaturat dhe e bën shumë më të lehtë qëndrimin se sa mund të themi lirisht se sa në Antalya ku lagështia e ajrit atje është shumë e madhe. Pastaj është edhe një temë tjetër që shpeshherë kemi hasë edhe nga klientët tonë pyesin siguria, rreth sigurisë. Egjipti është një shtet shumë i sigurt. Ne qëndrojmë këtu sot është veç nata e 6. Dhe na besoni që kena shëtit edhe në për qytet dhe në për çdo pjesë të qytetit dhe thjesht vret një siguri e lartë, pra i njoftojmë klientët tonë nga vendi ngjarës, që thonë siguria është në nivel shumë të lartë dhe pa asnjë telashe mund të vizitohet ky qytet. Steigenberger Alcazar është një botë në vete. Aty do të zhytesh në mrekulli që ka krijuar dora e njeriut në botën e natyrës. Dhomat superiore dhe dhomat deluxe familjare qëndrojnë në breg të plazhit, ndërsa vilat dhe suita junior
që strehojnë grupe më të mëdha ndodhen mbi zonën e pishinës. Restaurantet e hotelit në Sharm el Sheikh shërbejnë kuzhinë ndërkombëtare me përvojë shumë vjeçare. Pak metra poshtë mund shihni plazhin e bukur të këtij hoteli, ku mund kënaqeni në rrërën e butë dhe ujrat e kristalta. Madje çdo herë do të përballeni me korale të cilat japin heshi gjithë ujit. For Steigenberger Alcazar. Steigenberger është destinacioni për kryer për pushime në plazh. Ka lloj-lloj aktivitete që mund të bëni këtu, duke filluar nga diving, i cili është shumë i rëndësishëm, sepse ka shumë njerëz që vijnë pikërisht për të, por ka edhe prej tyre që kanë dëshirë të qëndrojnë brenda në hotel dhe të shfrytëzojnë në maksimum aktivitetet. Dhe ne ju kemi mundësuar të gjitha kushtet për një pushim të rehatshëm. Kemi pishina të ndryshme dhe restorante të shumta a la carta, ku servojmë ushqime italiane, ushqime të detit, japoneze dhe turke. Resort kujdeset edhe për fëmijët. Ekipi animacionit garanton argëtim dhe aktivitetet të pafundme. Welcome to Steigenberger Alcazar Kids Club. Okay, we have 610 rooms in the hotel. Ne kemi 610 dhoma në hotel, me koncepte të ndryshme si superiore, dhoma familjare dhe suita të ndryshme. Të gjitha dhomat kanë pamje të bukur nga balkonet të tyre, por kemi edhe villa të mrekullueshme me pishina private dhe një hapësirë të mjaftueshme për mysafir. Hoteli gjendet pak metra larg plazhës, ku posedon plazhën private, ku mysafirët mund të shijojnë ditën e tyre përballë hotelit. Gjithë ata që zgjidhin këtë vend janë të impresionuar nga ajo se çfarë përjetojnë këto. Është era e tretë që jam këtu, në këtë resort të bukur, dhe sipas mendimit tim, ky është objekti më i bukur në Sharm el Sheikh. Stafi këtu është shumë i sjellshëm dhe gjithmonë në gjendje gatishmërie ndaj klientëve. Unë ju propozoj që të vini vetë të shihni këtë mrekulli dhe të bindeni. Hoteli Steigenberger Alcazar do t'ju ofrojë një eksperiencë pushimesh në Egjipt, ku mund të kënaqeni me stel, me pamje nga një gjihe sigurt, izoluar dhe mahnitës. Ndërkash për herë të parë, operatori vastor do t'ju dërgoj me fluturime direkte çdo javë Prishtinë Sharm el Sheikh. Data e parë e nisjes do t'jetë me 20 korek, deri në shtator 2022.